Po du me ta bo një pyetje kështu si shqiptar, ta din që është. A ma mirë këtu a në Cambridge? A ke arritur ta bindësh ndonjë angles që flija është më e mirë se fish and chips, apo kjo mbetet sfida jote më e madhe? Kje të bo një ribashkim epik, 30 vjet pas, edhe 30 kërkush s'na ka thirrë bash deri sa u bune ti gjerë. Të lumtur më bën familja ime, fëmijët e mi, posaçërisht që i shoh që janë rrit, janë bë fëmijë të mirë. Po më bën të lumtur kur i shoh që kanë kureshtje për kulturën time, që flasin edhe shqip. Për shembull, unë e kujtoj me çfarë admirimi e kom pa unë Norën, Nora ka ditë me fol greqisht. Ti më the, kur të vjen intervistë, ke me bo qef. Po Tash veç çështje serioze po pyet. Po dal, edhe kështu mas 2 ore që shkuam poshtë në alt, në hyrje të Likoshanit, patëm ra me një min antitank. A mendon se gjitha ato suksese në jetë i ke arrit vërtet për shkak të punës apo të kanë ndihmuar sharmi i biondinës? Ua! Janë si po shikoni, që thojnë këta trit me një potencë i keni të gjitha në pjatë. Fjala Ubuntu, që do të thotë unë ekzistoj vetëm me ekzistencën tënde. Kohën e Ramazanit kanë qenë shumë trendi në mod, o blonda. Dojmë me kallëzu kone ka pas simpati. Në asë një mënyrë. Qika ju dua. Faleminderit, Gjeri. Faleminderit, Gjeri. Faleminderit.